Kur ka ngaluar rreth 2 javë nga tërmetet e fundit shtatorit, nuk ka ende një faturë të plotë të dëmeve të shkaktuara. Burime zyrtare nga autoriteti vendor bëjnë me dije se janë në vlerësim edhe 150 kërkesa për verifikim në njësinë administrative numër 5. Megjithëse nuk ka një bilanc përfundimtar, qeveria ka rishikuar procedurat e prokurimit publik, duke vendosur prokurim të drejtë për drejtë për dëmet nga tërmeti. Sipas VKB-s, do fund të pikës 2 të nenit 8 kufit monetar të tekstit të rregullave të prokurimit publik, bashkëlidhur vendimit nr. 914, datë 29/12/2014 të Këshillit të Ministrave, të ndryshuar do të shtohet paragrafi. Përjashtimisht, për vitin 2019, lejohen autoritetet kontraktore të cilat janë prekur nga tërmeti datës 21 shtator 2019 të përdorin procedurën e prokurimit me vlerë të vogël, siç përshkruhet në nenin 40 të këtyre rregullave për plotësimin e nevojave emergjente që ka shkaktuar kjo ngjarje. Në rastin kur vlera e përllogaritur që do të prokurohet për plotësimin e këtyre nevojave do të jetë deri në 1 milion lek. Bashkia Durrës ka miratuar një fond prej 10 milion lek, të cilit do t'i bashkangjiten edhe rreth 20 milion të dhëna nga Bashkia Tiranë, ndërkohë që procesi verifikimit nuk është përmbyllur.